Faleminderit, do ta shfrytëzoj vetëm një minutë. Sot këtu për 3 orë kemi dëgjuar një debat i cili ka përgjon një loje të ashpër të ping-pongut duke hedhur fajin herë në njëra norë, herë në anën tjetër. Por nëse shumë çka është e pa qartë, ajo që është shumë e rëndësishme është e qartë. Buxheti i Kosovës është dëmtuar për 53 milion dhe faji i takon njerës nga tri qeverit. Qeveris që ka nënshkru marveshjen dhe nuk i ka pos mjetet e nevojshme për marveshje, qeveris e cila nuk i ka kry obligimet gjatë mandatit të saj, do më të qeveris e kaluar, ose kjo qeveri e cila po thuhet se nuk i ka respektuar procedurat. Ajo që duhet me ndodhë është kjo, nuk duhet gjërat të përfundojnë me këtë debat dhe pastaj të heshtet kjo çështje, po duhet të gjendet mënyra që të zbulohen fajtorët e vërtet dhe fajtorët e vërtet të dalin para përgjegjësisë dhe të japin përgjegjësi për damtimin e buxhetit të Kosovës për 53 milion euro. Faleminderit.